Unë jam Nikol Leshi, presidenti i Shoqatës së Sportarëve të Miqësisë dhe Bashkëpunimi i Shqipëri-Itali, që nga viti 2001 deri sot. Misioni i kësaj shoqate është fare i qartë, i shkruar, e dita juar, shkruar dhe stafi i shoqatës kërkoj që ato pjesë të programit që ne kemi t'i realizojmë sa mundemi. Një nga problemet me jashtë është që të këtë ngulin gjithmonë për hapin e shkollës Shqipe në Itali për fëmijë shqiptarë që i lindin atje dhe nuk e njohin gjuhën Shqipe. Për këtë kemi bërë disa përpjekje shumë të mëdha në dy vite dhe vazhdojmë edhe sot në takimin që ne realizojmë me shoqata tona që operojnë atje. Por në Shqipëri kemi disa probleme tona që kanë ngel pezu, pa u zgjidhur. Nuk ka se kanë ngel tani, ka një vit apo dy vit ose pesë vite. Të e në të rëshiguar që nga 91-shi dhe risot. E kjo ka shqetësuar shumë ne. Kemi bërë të gjitha përpjekjet tona. Sepse çdo shkresë si dërgoj unë, qeveri, më thoni ka bashkia. Jemi bërë përpjekje të gjitha me bashkitë, të kujdo që ka qenë drejtimin e bashkisë, që kanë ndërtuar atë drejt sot. Por nuk i kanë ngjësuar, nuk i kanë zgjidhur, por këto janë probleme themelore, sepse ne këtu pasqyrojmë vetëm patriotët e Kurbinit. Historia e tij është e gjallë. Ajo nuk është veç për Kurbinin, por mbar Shqipërinë dhe gjithë trojet jashtë shtetit për botën qytetare si i njohin, janë të njohura. Për këto për shembull dhe në me data 26 korrik, ne bëmi takim ndërkombëtar në Laç të Kurbinit. Dhe tjetë i kemi 25 maj, po me këta tjerë. Dhe qëfar propozohem edhe ja të thamë auditorit aty, pranishëm, brenda dhe jashtë. I qitë ndërruar patriotët e mëdhej, që janë këto, nuk ka burë nërë të heshë një prese për to, se një gjithë bota që të truar. Pra, a mu, pëse s'me dhe parasysh, kjo është fjala. Nuk është se s'ka fonde, dhe ne kërkojmë që këto t'i bëjmë, sa po t'i propozojmë, jo, se shëvërtet. Se kemi kërkuar i gjatë t'il kur, ne kemi kërkuar të shqiptohen, në bashkëpunim me ne, që se ka një si duhet ndryshohet, apo djetë, është tjetër gjë. Edhe të miratohen në shkresa zyrtare, në këshillë, pastaj vendosja do bën përpjekjet, si nga rajon, me institucionet, me tjerë, me individet, me bisnesmenet, e tjerë që të realizohen. Me çmim